Në një nga zonat më të bukura dhe më tradicionale të Malësisë, u krijua një mundësi unike për të promovuar ushqimin, produktet, trashëgimin kulturore dhe artizanale të kësaj zone, Expo Trieshi. Ky panajër, i cili sot është një ngjarje e rëndësishme në kalendarin e aktiviteteve shoqërore dhe kulturore të Malësisë, nisi si një ide e thjeshtë mes miqsh, për të lidhur bashk njerëzit e zonës dhe për t'u dhënë një mundësi prodhuesve të zonës që të promovojnë dhe shesin produktet e tyre. Së pari do t'ju falenderoj juve që na përcjellni qysh ditën e parë TV Bojën. Faleminderit për interesimin edhe mbas gjithë këtyre viteve. Expo Trieshi ka lind si ide për bashkimin e trieshianëve. Një herë që të bëjmë një ditë që mu bashkua Trieshi mes vetit. Që ta gjem një arsye ma shumë spakut që trieshiant e tash një femënyret e lënejmë shpërngull gjithë në tuzë. Kemë edhe mërkimtar shumë me dalë, ta kemë një ditë cilën kemë me dalë në Triesh, nëse kur gjëna tjetër me i pa murishtat e shtëpive të vjetra tona edhe në njëjtën kohë me i qitë fëmijën tonë. Si ide tjetër ka kenë edhe promovimi i produkteve trieshiane, cilat me të vërtet janë produkte bio, cilave vetëm certifikata bio u mungon, se për ambient dhe mënyrën e prodhimit janë të cilësisë shumë të lartë. Tjetër gjë që na ka shtyr me bë këtë festim është mos me hum brendin e patates Trieshit, që e dim se tanë Malësia njeh edhe Malizi edhe Podgorica me rrethina, do me thënë hala ka një vlerë ma shumë kur është një kërtoll prej Trieshit, se sa një kërtoll prej zonave tjera. Ashtu që definitivisht kem zej, si me thanë, shtymjen për munimua sa do pak disa prodhuesve që hala janë në Triesh, me u marrë me këtë kulturë dhe me vazhdua që ky produkt me ardhë deri te gjeneratat e reja. Tjetër gjë normalisht që kem qef që edhe produktet e patates të vinë në sipërfaqe edhe mos të harrohen disa gjëra të cilat na e rrit gjeneratat para neve i kanë ruajt, edhe shpresojmë që ato produkte me i përcjell edhe në gjeneratat e reja. Aty është kaçimaku, aty është djathi i ziem, aty janë laknori, janë petullat, janë shumë produkte të cilat nga një herë edhe na si vetë li nuk ja vdim vlerën e vërtet cilat ato produkte kanë. Ashtu që disa herë me Petritin Gjoka e kem folë si temë që ta bëjmë një ma shumë si i bashkimi cili ka me keni mos tjetër i trieshanëve për me dalë në Triesh me i shijua këto produkte edhe me shijua i ditë, si me thanë, sociale në Triesh. Vitin e parë, me të vërtet, si çdo fillim, i ka pas vështirësitë e veta, edhe bile kjo nuk ka ardhur si ide e cila e kem folë Allah më ban, por kjo ide si ide e kem folë disa vjet rradhazi, atëherë vinë gjana të mu pjek. Edhe pashku lucaj, një rast më thirrë në telefon edhe më dvet, më kanë thënë disa njerëz që je interesuar me bën një ditë organizim për manifestimin e patateve në Triesh. Normalisht që i kam datë njëjtat idena cilat i kem pas fillim me Petritin,
edhe ati kanë pëlqyer ato gjana. Kem filluar me bani fe grupit punos, aty ka kënë Simi Dukaj, aty ka kënë Vinku Plenkoqa, Ivani Gjonaj, Biçi, edhe disa tjerë cilët prap se prap njëri vetën sumi me ban kur zgjan, po menimin e shokëve. Edhe kem taj disa herë, kem pasë si mund fillohet diçka, edhe vitin e parë kem filluar me forcat tona. Kem pasë lënimin e diasporës, po njëjtën kohë një gjatë që na ka përcjell, qysh vitin e parë na përcjell sot, ka pas shumë pesimizëm prej vetalive, cilët disesi janë kënë më gatshëm prej zemërgjansisht që kanë me i falë gjanat, se sa me i ba një farë, si me thënë, si ditë pazarit. Kurse na gjithmonë kem pas qef që me i bashkua prolluesin edhe kërkuesin, edhe me i ba të dy gjana bashka, me i sinkronizua, edhe menoj që mas 6 viteve edhe shumë ja kem arrit asaj gjanë, se bile si mjetë njëri prej delajve më ka thënë që produktet e veta s'ka nevoj ma asë në treg me i qitë, se vetëm i ka ato mushterit e vetë cilët e thrasin, edhe javqon ose dalin ata vetë e i marrin në stjepo. Kjo ka kënë, si me thënë, qëllimi kryesor, fillestar, i cili sa do po këmendojnë që ja kem arrit. Si do qoftë, menimin e si që kanë ardhë vitet, edhe na e kem normalisht prej kritikave pëson njeri, edhe prej disa kritikave që kem pas, kem shtua të gjana, edhe kem hiq disa gjana cilat vitin ma përpara nuk kanë funksionua, ashtu që për çdo vjet e ma shumë kem pas, edhe mbështetje prej donatorëve, edhe mbështetje prej prolluesve, edhe prej vizitorëve, edhe mendoj që mas 6 viteve bukuria kem arrit asaj atij qëllimi cilët fillimisht e kem ndrrua. Normalisht që edhe tash i ka në çdo projekt gjithmonë ka hapësinë se si mundet mu zhvillua edhe mu përmirësua. Tani edhe na i shohim disa gjana cilat shpresojmë që në vite, jo na, por në bashkëpunim edhe me prolluesit, edhe me donatorët, edhe me vendasit, kanë me mujtë që këtë ditë me ba sa ma të kënaqshme në Trijesh. Po, idenë kanë pas Miran Gashaj edhe Petrit Gjokaj, Petrit i Luks Gjokaj. Atër në kanë thirë edhe ne, edhe në atër i kem përkra, kem bom i mlele edhe, jem bashkuat të gjithë bashkut, vetë, Biçi Lucaj, Kola Lucaj, Simi Dukaj, Gjergji Lekoçaj edhe Vinku Plenkoçaj. Këta jem organizator të Expo Triyeshit. Jem 6-7 vete mojmë këtë organizim. Në një mojnë diaspora, në një mojnë edhe metalit, këta kush ka do firma, në një mojnë shtu. Mirë, deri tash mirë. E për vjetë isha edhe ma mirë kem me organizua. Jem bashkua në organizator dhe kem vendos mu bajt në Trijesh, në qender Triyeshit, para shtëpisë kulturës Besa. Kem vendos me këto prollime që janë Triyeshit, me kërtolla, me lakna, me hudra, me djath, me këto prollime të Triyeshit e kem vendos. Kem ra dakord të tonë, besa kanë ra dakord edhe Trijeshi, se të mos më para edhe Trijesh janë tjerë dakord atër, po tonë kem ra dakord, edhe kem vazhdua tash 6 vjetë, që kanë regull, për vjetë e ma mirë ka me kënë, për vjetë e ma shumë popull ka me kënë, qyre, unë tash s'po du me lufdua të për shumë Trijeshin, por i vetëmi manifestim në tonë malësi që bëhet pa kur farë, as politik, as kur farë, veç mënyrë shoqënore është Expo Trijeshi. Faktikisht çdo vend banim ka një treg, varësisht nga produktet që
ofron edhe nga kërkesa çka ka. Ne si shoqëni gjithë kohën që shoqërohemi bisedonim për tema të ndryshme, por kryesisht ekonomike apo të vendit. Edhe kjo Expo Trieshi vjen si realizimi i bisedave apo si ide shumë e gjatë, pikërisht me Miranin edhe me disa shokë tjerë. Mirë po, Trieshi ofron faktor kryesor për ata çka kem menuar me ba. Do të thotë, kemi tregun e Malizit, që është Podgorica, e kemi shumë afër. Podgorica e njeh produktet e Trieshit, posaçërisht patatën e Trieshit, kërtollën trieshiane, të ashtu quajtur, si një cilësi, si një atribut që ashtu shkon në zhdukje. Mirë po, jo veç patatja, po kem qep, mishna, të ndryshme, çfarë ju mos të ceki se s'do i përmendi produktet, mirë po, ka treg për atë punë, çdo ditë më shumë kërkohen produktet bio, produktet vendore, çdo ditë më shumë ka kërkesa për produktet, themi kështu, sa ma bio, sa ma të katunarisë, ashtu të themi malore apo vendore, edhe pse jo le t'i bashkojmë ato dy faktore. Si element kryesor e kishim Trieshin pikërisht për ata se ofron pozitën, e kemi një plato që është aty te Shtëpia e Kulturës Besa, është ofron shumë një komoditet mirë për ekspozuesit, edhe të them sinqerisht kemi pas një punë të madhe në mënyrën se si të organizojmë, si të bëjmë. Mirë po, ideja kryesore ishte kjo, ishte të qesim dritë patatën, të motivojmë banorët të kultivojnë patatën, të marrim një iniciativë në atë aspektin ekonomik për ofrimin e produkteve, sepse në Triesh, Malsin, përgjithësi, ka tregtar, ka produkte, shesin, sidomos bujqësia është një element kyç në ekonominë malsore, mirë po, jo në atë aspekt, jo në atë mënyrë, ta themin si një tip panajirit, një tip ekspozimit të produkteve. Kjo ideja ishte që çdo familje ka një bashkëni, një bache, apo një drektorit vetë, edhe ato le t'i qesin dritë, t'i qesin si treg, t'i paraqesin, edhe pa dyshim që kanë me pas një interesim. Kjo ishte ideja kryesisht që t'i bashkojmë dy elemente. Nisur nga vetë fakti se zona tona, zesi zona e Trieshit, historikisht është e njoftën për prodhime vendore. Por jo vetëm për ato. Trieshi e Malsia në përgjithësi janë të njoftuna edhe për gjëra tjera, si besa, bujaria, trimëria, e mbi të gjitha, ruajtja e identitetit kombëtar. Nisur nga ajo, ne në mënyrë spontane filluam këtu disa trieshian, një farë mënyrë t'i ruajmë traditat tona. E menduam se është e mirë dhe është me prosperitet të organizojmë një manifestim të tillë siç organizuam, pra si se thash edhe përpara, nuk ishte lehtë, mbasi që fillimet e çdo aktiviteti janë paksa më të zorshme, por prapë them, të nis nga ajo se vendi ynë është i njoftën historikisht për prodhime cilësore dhe këtu vendalit me prodhimet e tyre në kohë më përpara kanë zënë vend veçantë edhe në tregje të ndryshme, siç ishte tregu i Podgoricës apo Xhetiu, se prodhimet e këtij vendit me të vërtetë janë prodhime të shëndosha, falë natyrës që e ka falë Zoti, por edhe dorëve punëtore të punëtorëve dhe të shtëpiakëve, të shtëpiakëve të mira që ishin në këto vende, kanë ditë me ruaj traditën. Nisur nga ajo edhe ne ushtyme, të mendua se çka ishte më e mira me ba. Biseduam edhe me prodhuesit, paksa vështirë ishte që me i bind se është e mire për bashkët. Jo se e kanë vështirë me plasuat prodhimet e tyre, mbasi që këtu nuk është në prodhim, prodhim i madh, por atë sa prodhohet këto janë prodhime cilësore. Dhe me prodhuesit ra me dakord,
që të bajmë një organizim të tillë. Edhe ata fillimisht pak sa e çuditshëm ndoshta është, por ata në fillim na thoshin, ja prodhimet tona lirisht, na vasillim, ju rregulloni, bani si doni në mënyrë tillë, por nuk ishte thelbi i asaj. Thelbi i asaj ishte që pak me stimulua dhe prolluesit, pak me la hieshi edhe vendit spakut një ditë. Sfidat e para si po thom një mënyrë malsor që jemi, gjithmonë mundohna me pas gjanat perfekt, po prej fillimit nuk muç me e pas me cilat sfida kemë u ballafaqua. Atër bile një sfidë cilën, ose një shembull cilën disa herë kom marrë si shembull është se njëri prej prolluesve thot, po nuk i pëlqete ideja se kush ka me dalë në trish me bre patate, kërtolla. Edhe qëllimi ynë kryesor ishte që kërtollën edhe produktet e kërtollës me i shfaqën trish. Edhe unë një fe bisedë të lishëm vllaznore i thom që për disa gjëra flasim për kompjutera, s'ka me dalë dikush në trish, por enkas për kërtolla edhe për produktet e saj ka me kqyr me i gjejnë trish. Ashtu që mendoj që edhe aty ne javë kem arrit që me thyat konceptin që nuk është barë me dalë me produktet vendore me i shfaq në trish. Tjetra gjë është se si svi që ka ken, është ken një farë konceptit që njerëzve u vjen barë me i shit prollimet e veta. Ma të gatshëm kanë ken me i falë produktet, edhe na si organizator me i dhënë gjanat falas, se sa ata me ken prezent aty, edhe me i prezentua prodhimet e tynet, siç na e kem pas mendimin që ata lypet me ken prezent aty, me i prezentua vetin, produktet e tyne, që vit mas vitit me muj me i rrit kapacitetet e tyne, me i njoft njerëzit, cilët kanë njëjtë interesim për produktet, cilat ata i ekspozojnë, edhe mendoj që ai koncept vit mas vitit vjen rritet edhe janë të gatshëm me dalë aty me ken prezent, janë të gatshëm aty që me një çmim cili është i arsyeshëm i tregut, me shit produktet e veta që kanë shumë e arsyeshme. Tani si hapi dytë i yni është që me inkurajon njerëzit që me prollua gjanat aty në Expo Trieshin. Jo vetëm me ekspozua pataten ose qepen ose laknat, por me i zije laknat edhe me i shërbye njerëzit, me i zije patatet, me i ban kaçimak, edhe ato produkte ata me i vetit e tyne, se gjithë cili anvisëri i ka sa do pak ato recetat e tyne shtëpiake, cilat ndryshojnë prej shtëpie në shtëpi. Asnjëri nuk i kodit laknën e saj, asnjëri nuk e kodit kaçimakën e saj, asnjëri nuk e bën rakin e saj. Ashtu që këto ndryshime simas mejet janë ato vlera cilat secili lypet me i shpreh aty në këtë expo. Edhe vit mas vitit mendoj që janë njerëzit më të gatshëm me tregua se po, unë e mbaj ndryshe, edhe mendoj që ka vlerë edhe e shpreh në ekspos. Po shumë të dishëm se sfidat kanë qenë të mëdha, vështirësitë kanë qenë të mëdha. Sfida më e madhe është të bindim ekspozuesit që të paraqesin produktet e tyre si ekspozit. Jo t'i ofrojnë falas, po t'i qesin t'ia vënë një çmim. T'ia vënë një çmim, atë çmim e ka si një pikë referencet, çmim tregut. Edhe ai çmim të afron me blesin potencial që ndoshta në Expo Trieshin bëhet një herë në vit. Edhe ai çmim le të jetë si çmim referencë edhe deri në fund të produkteve, në fund të gjendjes apo stokut që ka prodhuesi.
Sfida më e madhe ka qenë pikrisht ata banorë, ata trishjan apo ata ekspozues që t'i bindim t'i paraqesim aty. Kem hasën mirë kuptim të shumë njerëz, sidomos të vendorët, mirë po kem hasën kuptim edhe të organet të komuna, sepse ne fillimisht kemi bën një ide që të marrim si një subvencionim. Ekspozuesit të marrin një tip subvencionimit si një meditje që do t'i paguhet një sumë modeste e parave që të marrin pjesë. Ashtu kem vazhduar një 4-5 vjet e para, edhe ka qenë si një motivim, mirë po u tregua suksesshme, se tani ushit mirë, nuk ushit, ditën e ketë pagume, paka shumë vërsitir. Tash prej asaj vështirësi kemi arrit në një farë niveli që vetë ekspozuesi paraqet produktet e veta në mënyrën më të bukur që të mujin, edhe atë tavlinën ekspozuese e përgatit mas bukurit dhe mas mirit që muj. Prandaj mendoj se kemi të kaluar atë vështirësi tjetër kemi pas në organizim, mirë po prapë po thëmë me njerëz që bashkëpunëtor, organizator me vendorët, me pikrisht me vendasit nga Trishi, na kanë dalë shumë ndihmë edhe ja mund të them sinqerisht se ja kem arrit suksesin me ato ideja që kem pas deri në përqindje shumë të lartë. Mirë po vështirësi tjetër ka qenë që të bindim pikrisht vendorët që nuk do falet, nuk jemi ndarë, nuk jemi në një ashtu. Expo Trishi është një event shoqëror, është një event ekonomik, është një event që nuk ka të bëjë me festat apo me muzikë, sepse fatkesisht në Malësi e vetmja ngjarje që i bashkon shumë njerëz janë muzika, eventet muzikore apo festat. Edhe në aty ofrohet ushqim falas, ofrohen pije dhe ushqim falas. Expo Trishi bashkon shumë njerëz, bashkon vërtet shumë njerëz, mirë po jo falas, po bashkon për qëllimin e caktuar, që të shohim se çfarë bereqetit ka pas viti para praka, apo të them kështu. Popullor që si kanë lind produktet. Ajo ka qenë vështirësi me i bind banorët që të fshesin produktin e tyre, që të qesin treg, që të marrin parë në vlerë shkëmbimit për atë mall që kanë. Edhe kam pas një rast pak specifik që një djalë i ri kam mbaruar shkollën sot për kulinari, kam mbaruar një shkollë të lartë për po çka marroj të Melësira, s'po di ati ekspozoj, po si mos për ekspozoj, janë gjëja më e bukur që ndoshta ka Expo Trishi këtë vit, ti bën ato tua, ti ka do modelet veta, i ke paraqiti ashtu, edhe në fund disot i shita gjitha, i surprizuam, i shita gjitha, edhe ajo është satisfaksioni ynë si organizator që e din pse ka dalë. Tani vitin tjetër, vitet tjera, dalin më të organizuar, dalin më të ashtu, mund të them sinqerisht se ato vështirësi tani më janë të kaluar. Nuk kanë qenë vështirësi, them kështu, po organizative, sepse a do ketë njerëz, skepticizmi është nivel hera e parë që ndodh një ashtu, mirë po të them prap çdo herë na kanë shërbyer maksimalisht edhe kemi qenë suksesshëm deri tani në atë organizim. Lypet pak kohë, kuptohet se lypet pak kohë për organizim të panairit. Ne veç tash kem fitua përvojë mbasi që ishte panairi i 6, do thot tash 6 vite radhazi që i organizojmë. Paksa tash mundohna dhe me i plotësua ato lëshime apo gabimet që i bëjmë, por edhe ty i falenderua ata që na kanë ndihmuar, na përkrahin me organizua, nisur nga komuna e Tuzit, nisur nga diaspora jonë e shenjtë që gjithëri përkrah aktivitetet e mirëfillta. Ne jem disa që mundohna pak s'pakut mos t'i rrim në hak as shoqënisë, por në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të duhur të bëjmë një përgatitje. Ajo lyp disa kohë përgatitja kuptohet, organizimi, gjana se si me shkua me rregullua ambientin, me rregullua që mos me mundua gjana, marrëveshjen me gjitha ta prollues të cilët i ekspozojnë prollimet e tyre këtu. Të i falenderua se herën e fundit ishte interesimi mjaft i madh, ndoshta dikush edhe ka med jashtë asaj se ndoshta nuk kem pa vend both, pasi që kem mbi 30 ekspozues që kanë prolluar
i kanë sjell prodhimet e tyre këtu, prodhime të ndryshme. Expoja fundit, thëmë të rritin se ka qenë për mua expoja që kemi organizuar mas lehtit, sepse shumë prej punëve cilat i kem pas të vështira, i kem eliminua edhe kem arrit që disa gjana me i delegua direkt të ekspozuesit. Si thaq, vite ma parë, shumë ekspozues kanë pasat ngallshmërinë që mos me prolua gjana në shesh, por viteve të funit të shohim që i kem njerëzat që na bajnë petull, i kem njerëzat që duan me bën kaçimakun, i kem njerëzit që bajnë pitën e klinit, i kem njerëzit që e bajnë djathin e zim. Gjithë ata kanë kenë disa gjana të cilët në fillim i ke marrë na si organizator që mu tregua se po këtë gjë e kërkon publiku. Edhe i kem banë na si organizator, kurse vitin e funit ja kem delegua ekspozuesve edhe mendoj që ata e kanë bërë gjënë më të mirë. Se na si organizator mundohemi disa gjëna me inkurajua njerëzit me i bë. Nëse nuk mund të bini vitin e parë, i bëjmë na si organizator. Tani, për shembull, edhe disa ushqime të cilët na i organizojmë, dëshira jonë kite me kënë që ata vitin e arshëm me i bë, siç është mishi pjekun, siç është çaj bjesht, kite me kënë diçka e lezetshme të cilën kite me kënë dikush me i shërbyen trijesh, por nga njëherë nga ekspozuet shihet si diçka e thjesht, por mendoj është diçka që edhe në gjanat vogla janë vlerat të mëdha, edhe aty nuk do të më ju ardhë njerëzve barre me i shfaq, se me të vërtet janë vlerat cilat dikush i kërkon në trijesh, se prapë thëmë, në trijesh nuk ka me dalë kërkush me lyp kompjutera, po ka me dalë me kërkua produkte vendore. Aty janë patatja, aty janë qepa, aty janë hudra, aty janë produktet shtazore, e ato janë vlerat cilat na duhet me i ruaj. Si organizator mundohna me i promovua, me au përcjell ekspozuesve, me i marrë në dorë të veta që një ditë shpresojmë edhe gjenerata e re me avdit vlerën e këtyne produkteve edhe të mësojmë këto gjana me i bë në mënyrë primitive, po njëjtën kohë me avdit vlerën e këtyne produkteve. Nga produkti më i njohur i kësaj zone, siç ne e quajmë kërtolla e trieshit, duke vazhduar me produkte të tjera, si çaji i malit, mjalti, lakrat, thanat e produkte nga më të ndryshme. Në një kohë ku tregu i shpejt i produkteve të importuara dhe jo cilësore uzurpon tregun vendas, popullsia gjithnjë më shumë po e kthen vëmendjen pikërisht te këto produkte vendase, të prodhuara dhe të rritura pa kemikale dhe pa plehra të rënd artificial, duke ruajtur maksimalisht vlerat ushqyese dhe vlerën e vet produktit. Shtondin e kom shtondin tem, por ai ka punë mu përgatit për atë shtond, për ato prodhime që i kam vetë. Se ato prodhime nuk prodhohen sot, asot i javë asot, po ato prodhime duhet bela mullon edhe i vjetë ditë, ato prodhime për mu ma gati për atë ditë. Ajo procedurë e gjatë, po mundohna me godit sa ma mirë, interesim ka mirë bol. Prodhimet kryesore, kërtollën e venë, si mjetë besa letjem da me to, po mirë bol. Pak edhe laknat kuqe, laknat bardha, edhe ato, i vem, her lejnë, po mirë, sa për veti, bol. Me këto prodhime që i godis, i përpunoj, janë përpunuar me ato, rakin e rrushit, normal se e kom rrushin, do të shpia dhe do e blej, ashtu edhe venen, këto tjera, këto janë qinë i laqe, besa, këto do të me dalë me i blel, në mal. Do të qep prej kachet, për shumë liker, shumë i mirë. Por vjetë ditë do të me tenjë. Do të me tenjë me përpunuat. Ashtu është edhe dhinjet, edhe pej dhinjet. Ashtu edhe prej dardheseger, prej murrizit, tona do të me tenjë kaj vjetë ditë, me tenjë në domigjon, si i thomë, domigjon,
dominon, do të me të 10 ditë, atë në me marrë me përpunua. Edhe u fillon e bollë segër, do të me të barabar si tropi, si që rrinë tropi rushit e i tona, do të me të edhe ata, edhe me përpunua tër pas 2-3 muajve, 4-ve. Tona janë të problemet, ka dhe problemet tjera, me ti njës di, se janë 15-16, tona janë probleme këtyjtës që më blelen edhe përpunohen. Shumica janë ilaçe, që pej medre edhe pej medret, del a shumë likeri mirë, prej arret edhe prej arret, prej vishnjet, prej qershijet, tona duhet mu blele, mu aso mu lën ka dikush 3 muaj, dikush 5 deri 1 vjet ditë, tona me lën atër me i përpunua. Po, shtandi zbukurojt, po me do gjona, për shembull, janë gjona që do të mu blel, do të ja bela 3-4 ditë për para, se ka i herë ka, ka i herë s'ka, që asim jetë besa letë, kretë, thana s'ka pak, kur nja. Por, ka pak të tjera, fermana, ose manofer, si i thomë no, ka pa pak. Thana s'ka pa, ka qa po, dardhat egra ka pa, mollat egra, ka pa dhe mare, po mare do të me shko me i blel, e kanë brinë se lishtit, janë do kokra, e do të me i blel atje, kanë emnin mare, dhe ato, thana blelen, i javë 3-4 ditë para se është ekspo të jeshi. Atmosfera i herë aty të shtonë dhe me kanë atmosferë mrekullueshme, kam shoqnin, vinë, vizitojnë, plejnë, ka pak kem me pi, ka pak edhe fije me mezit, tona janë ka pak. Ka pak edhe shitet. Prollimet që prollohen këtu në Trijesh, gjitha janë cilësore, por duhet me thënë të vërtetën se Trijeshi është keni njoftur për prollim të ndryshme, në ndyrë të veçantë për patatën e Trijeshit, si që thonë vendarlit thu, kërthollat e Trijeshit janë këtë njoftu, në është brendi hyn, por jo vetëm ajo. Këtu prollohen edhe tjera prollime, prollohen si lakna, grosha, fasuli, si që thonë, thek, na, gruni, gjitha ato prollohen edhe janë cilësore. Po është e natyshme se në populli veç është i vetëdijsuar se prollimet që i prollohen në zonat tona, jo vetëm Trijeshit, po dhe zonat tjera të Malësisë, janë shëndetshme, janë shnosha. Kuptohet se edhe interesimi çdo ditë është më i madh. Çdo ditë është kërkesë më e madhe nga konsumatorët që me ble prollime bio, prollime të vetit, çfarë do që i jenë ato, qoftë mjalta, qoftë patatet, rrushi, mishi, djathi, këto gjana tjera që i prollohen këto zona. Mendoj që kem pas një sukses në atë konceptin se na ka përcjell jo vetëm Trijeshi, por e gjithë Malësia. Mendoj që një gjatë tillë kite me dasht me pas që mos jem lokalist, por prapë se prapë të shprehem në atë mënyrë gjithë cili bajrak të ketë një organizim të tillë. Edhe hoti të ketë një organizim në një koncept për produktet e veta. Edhe koja kuçit të ketë produktet e veta dhe një organizim të tillë. Një njëjtën gjë të bajnë thomë edhe fusha, edhe tjetë një organizim që ka ma bukur se tjetë për shembull një ditë për produktet e peshkut, ku do qoftë në Arhelma, në Vitoja, do me thanë, janë disa gjana cilat brezat para nesh i kanë ba e na i kanë pru ne deri në këtë moment. Edhe duhet me i ruaj që t'ja përcjellim edhe gjeneratave të reja. Expo Trijeshi është një organizim, pra po thëmë, shoqëror ekonomik. Nuk ka karakter politik, nuk ka karakter partijak, nuk ka karakter themi as kombëtare, as kështu. Expo Trijeshi është një, po të thëmë, u bë pak si brand që promovon veç produktet. Nuk janë veç produktet e Trijeshit që duhet promovuar, ka shumë produkte. Ne në Expo Trijeshi nuk promovojmë veç produktet e Trijeshit, edhe jo ka qenë edhe një ndër atributet që të motivojmë edhe tjera. Për shembull, zgjerrja e rakisë, që të është tradicion shumë i madh, lyp një promovim nivelit tillë. Apo çadion përgatitja e mishit, apo çadion që unë mendoj se pjesët urbane kanë shumë interesim për pjesët rurale
sa i përket ushqimeve dhe përgatitjeve ushqimore. Jo është malësi, ne kemi si organizimet tilla në përmalëzim në shumë vende. Mirë po, Expo Trishi është si rrjedhoj e një përvojët që kemi përjetua edhe unë edhe Mirani e Vinku edhe organizator tjerë në për Evropë. Ti shesin në një pazar, në një sheshe, qesin do tende dhe shesin jo qarapa, jo gota, jo diçka punim artizanale, produkte ushqimore, diçka, që qesin formojnë një treg. Dhe më ta si të formohet një treg, formohet një shkëmbim marrëdhënie shoqërore, si të formohet një treg, ka lëvizje, ka gjithkush ka interesim për atë vend. Edhe ashtu që niveli i tregut, simbolizimi i tregut e mendoj se duhet që dalin dritë, dalin vimen pa. Nuk e bëjmë ne për një promovim Trishi s'ka asgjë tjetër, si ka shumë vende tjera, ashtu po them Trishi, si Trishi se është një pozitë shumë them kështu e përshtatshme për organizim rruga, platoja, gjithçka është afër, por pse jo dhe si Trishi, se është vendi ynë, kemi hasën bashkëpunëtor, kemi hasën banor Trishi që na kanë dalë ndihmë për çfarë do lloj nimet, për çfarë do lloj kërkesat që kemi kërkuar. Me siguri se pak a shumë jam të kënaqur, megjithse lypet me punua që ato lëshime e gabime t'jen sa ma pak, apo t'jen minimale. Na veprojmë njëri me tjetrin, bashkëpunojmë se çka është ma mirë, diçka me ba diçka risi ma mirë, diçka tjetër me tërnua ma mirë, me thanë drejtën se e thash edhe ma parë, se interesimi është çdo ditë më i madh, çka edhe na ka gëzuar ajo gjë, na gëzon fakti se edhe puna jonë sigurisht i ka rezultatet e veta. Expo Trishi në të ardhmen duhet të vazhdoj një punë të tillë, të ngjashme, mos të egzagjeroj, mos të egzagjeroj se modernizohen atë tepër, sepse produktet që i ofron Expo Trishi janë aq thjeshta, janë shumë thjeshta. Edhe thjeshtësia e bën ashtu që gjithkush do të marrë pjesë. Faktikisht ne kemi ambicie shumë të mëdha me Expo Trishin, mirë po kapaciteti ynë ka qenë shumë i kufizuar. Nuk kemi qenë në gjendje të bëjmë promovimin e duhur, sepse dyndja e njerëzve nuk na garanton si t'i presim, çka t'i presim. Kemi pas raste që ndër vitet e Expo Trishit, një vjet, u shiten produktet para se dalin gjithë njerëzit, edhe kur dolin disa njerëz në të organizuar s'patën çfarë të shohin, se i blen gjitha. Prandaj po them, kemi interesim nga Shkodra, kemi interesim nga Malësia e Madhe, si prodhues, si ekspozues, si gazetar, kemi interesim nga Podgorica, kemi interesim për birrari që duhen të promovohen në Expo Trishi. Birraria nga Podgorica që 2 vjet shpreh interesim të ashtu. Mirë po të promovojnë një birrari të Podgoricës, dalin mia vetë nga Podgorica, që për ne duhet t'i presim me dur hapur në atë kuptimin ekonomik. Mirë po, a kem në kapacitet që t'i presim në gjithë ata. Prandaj, po thomë, ato ambicie janë që të rritet, po të kenë vlerën e vetë, të kenë atë simbolikën edhe për çka është formua dhe për çka shërben. Pra po them, është një organizim që ka karakter veç ekonomik dhe karakter shoqëror, nuk ka karakter partijak, politik, apo themi kështu, edhe ajo mendoj se e ka suksesin e vetë dhe njerëzit dinë përse dalin, vinë nga Cetina, vinë nga gjitha anët e Malizi, por vinë edhe nga gjitha anët e Shqipërisë apo nga Kosova. Fatmirësisht kemi pas nderin të vinë edhe ambasadorë të ndryshëm që kanë hasë në Trieshian, themi kështu, edhe t'i provojnë produktet e tyre kanë qenë të mahnitur. Ajo ka qenë satisfaksion, ajo ka qenë kulmi i suksesit tonë, po mendoj si organizator, sepse kemi pas në vjet duke 2024 kemi pas 5 ambasada në Expo Trishi. Edhe kur kush nuk e priti ata me një farë shiritit kuqe apo me makina, po kështu si të gjithë në Trieshian që sillim asajt edhe hanë edhe ata gjetën vetin shumë mirë aty. Ajo ishte edhe thema kulmi suksesit ton për këtë vit. Ambicjet tjera mund të jenë veç të stimulojmë, të motivojmë prodhuesit që të prodhojnë, që të kenë çka të shesin, çka të ekspozojnë, çka të shesin. Jemi mes të bindur se produktet tona janë bio, kanë tregun e vet, mirë po duhet t'i bashkojmë ato kërkesa
me atë treg edhe ai të ketë atë efektin e vetë që nuk shihet sot, po me siguri që do shihet mas një kohët si aspektin tregtar, blerësit me shitësit me produktet e trishit. Ndërsa ambicie tjetër mund me kanë edhe stimulimi i produsve për produktet të reja. Tash mos hin në detale, mirë po ka nevojë ndoshta trishi manaferën apo ndonjë thanat apo ndonjë diçka që kanë qenë, janë, mirë po janë kultivuar dikush t'i ruajë, t'i rikultivojë, t'i kujdesin, sepse ndoshta mund më ardh koha noi darë dhe egër për shembull që ashtu i pat një ekspozues disa kokra, por për ato darda tegra pat interesim shumë të madh. Ku i mbola mund ta marr një egri ashtu, aty është se do të thotë se kanë hasën në atë për çka ne kemi organizuar atë ekspotrishin. Edhe kështu ambicet janë, hajtë themi shumë thjeshta, ne si organizator nuk kemi ambicet themi mallore, as të kërkojmë vota, as të shesim mend, as të marrim ashtu mirë, po të qesim në dritë ato produkte që i kemë, t'i kultivojnë, t'i bajnë mas miri që të mundet, edhe pse jo të bashkohen institucionet me produsin. Institucionet me produsin është shumë e nevojshme që të bashkëpunojnë, që të stimulojnë, sepse ka subvencione, ka stimulime ekonomike, ka grante financiare, ka lloje të ndryshme të stimulimeve që këta të hasin të bashkëpunojnë, edhe pse jo të përfitojnë nga ato oferta. Na mendojmë me vazhdua. Mendojmë me vazhdua mbasi që tash veç është tradicionale, edhe mendojmë me vazhdua, besoj nuk kem diçka të për shumë me banë në ndryshim të madh, por pak s'paku të vazhdojmë kështu. Pa tjetër se do të dhe me punua që me kenë edhe çdo vjet e ma mirë, me i stimulua dhe prolluesit që sa ma shumë sillin prollime. Po është e natyshme se ndoshta edhe nuk më varet gjithë hera prej prolluesve, por këtu siç e dim pak a shumë kjo zonë është zonë e cila është fal natyrës, është prolluese, por kur mungon shiu, kur s'kem ujë me jujt edhe frytet e perimet e gjanat, ndoshta do i herë edhe kanë me mundgua, nuk janë as prollimi sakit e me kanë i duhen fal edhe aty në vizitorëve që vinë, ka kërkesë mjaft madhe, ka pa vizitor mjaft shumë, besojmë se çdo vjet e ma mirë do të bëhet. Expo Trieshi në të ardhmen do dëshiroja që ne si organizator të kemi sa ma pak të themi në organizimin e ushqimeve edhe të produkteve. Ne si organizator të jemi vetëm pjesë e një kornizës e cila do të ndihmojmë prolluesve me organizua Expon. Se ata janë faktikisht Expoja. Nuk jemi ne si organizator, se një ditë edhe unë edhe kolegët e mi mbasë do të lodhen me i ban këtë punë, edhe duhet me jalan gjeneratave të reja, ashtu që në qoftë se e bajmë sa ma të thjesht, edhe sa ma shumë që të angazhohen edhe vendasit, edhe prolluesit në këtë Expo, asë që më i sukseshëm ka me kenë. Ashtu që delegimi i detyrave, cilat mujnë ata me i ba, edhe ku ata e kanë edhe mas lehtit me shpreh vetin, është ajo gjatë cilët ata duhet me i ba, na do t'jeshim vetëm si promovues edhe organizues, si me thanë, në aspektin minimalistik, kurse Expoja definitivisht është e prolluesve edhe pjesëmarrësve. Faleminderit si dhe juve, prej ditës parë edhe deri sot që na përcjellni edhe na mundsoni që idenë tona me i shpreh përmes ekranit tuaj. Duke qenë një mundësi e shkëlqyer për të festuar dhe ndarë traditat e Trieshit, Expo Trieshi është një ngjarje që ka tërhequr vëmendjen e banorëve, vizitorëve dhe ka krijuar mundësi për zhvillimin e zonës.
Ky panair është më shumë se një aktivitet. Ai është një pasuri e gjallë që vazhdon të lidhet me banorët e vendit, duke bërë të mundur ruajtjen e identitetit të një zone që ka një histori të pasur dhe një të ardhme që premton më shumë.